Ua përcjell tani të tjera zhvillimet të ditës. Presidentja Vjosa Osmani me rastin e zgjedhjes në kryet shtetit pranoi urime nga homologu italian Sergio Mattarella, shefi politikës së jashtme të BE-s Josep Borrell, nga presidenti i Shqipërisë Ilir Meta, i Turqisë Recep Tayyip Erdogan, presidenti i Malit Zi Djukanovic dhe presidenti i Maqedonisë së Veriut Panderovski dhe ai i Slovenisë Barut Pahor. Në të gjitha telegramet e urimit, zyrtarët përkatës shprehin gatishmërinë për formim të marrëdhënieve të Kosovës me vendet dhe institucionet respektive. Presidentja priti edhe ambasadorën e Holandës në Kosovë, ndërsa gjatë takimit marrëdhëniet ndërmjet dy shteteve u vlerësuan si të mira.